Dita e fundit në Spanjë dhe me valigje. Ja, kështu. Sepse na mbaroi udhëtimi. Gati tani për t'iku në Barcelona. Erdhëm në Barcelona, lam edhe valigje, ti lam tek ajo kutia quhet Tregova. Ishte shumë mirë se kushtonte 3 euro për 4 orë. Pastaj nëse kalonte 8 orë do pagoje 6 euro. Edhe po shikonim pak parkun e Barcelonës dhe si që po e dëgjoni nga zhurma, erdha tek zoo, tek kopshti zoologjik. Pashi ishte shumë i madh, kishte shumë kafshë, dhe rekomandoni. Edhe tash po e vizitoj, me që pitën e fundit ju thash jemi për Barcelonë dhe avionin e kemi nga ora 10, valigjet i lam atje, në varin taksi për tek aeroporti. Tani të shopim kafshët, luant, tigër, e gjëra të tjera, majmun. Disa po hymë të kopsi zoologjik dhe po hymë të vetja si në për filma dhe digi natyrë. Edhe morëm kartën, edhe bileta kushton të 22 euro personi, a 21 se bajmë, 21.20 euro. E vetëm për një person, edhe harta është goxha e madhe, kopshti zoologjik, që ne do vizitojmë gjithë të mbesoj, ka kafshë unë nuk i kam parë në një herë, pra ndaj, të shkojmë së pak. Hyrja është këtu ku jemi ne dhe do nisim të shofim pas ka flutra, po më gjam vetja si tek Dora. Gjetëm dhe Rion. Ja ku është Rio. Rio! Është edhe një tjetër, shoqërios. Ja ku është, është atje lartë. Oni sa të bukur këta! U të keqen si ruqi! Hakuna matata! Fix, sa i mili këj vojqëli. Me da pena, algo es más perspectivo. La gallina no. Y ya está muy gracia, venga coca. Mbaruam dhe me kopshtin zoologjik, vajti ora 2:30, që parë këtu kemi qenë 2-3 orë. Tani do dalim, po më hahet shumë një burger super i madh. Tani dolëm dhe për shtypje më kam bërë shumë këto lulet e këtyre pemve. Vin, arom, qiq. Nuk e di në qoftë se ju ka rënë rasti të kaloni poshtë këtyre pemve dhe të shikoni kështu, oh, kush pas ka bërë qiqin dhe pas ta ngrini kokën dhe thoni vjen ka kjo lulja, se më kështu isha ditën e parë në Barcelonë. Po pas ta e mora vesh që vin të kjo lulja e kse pemës. Nuk e di si e ka emrin, qoftë se e dini jetoni këtu në Barcelonë, shkruani poshtë se vjen shumë e rapqic. Zbuluam një park shumë të bukur dhe pas ka shumë njerëz, po bën kanë si fest. Edhe këtej Barcelona moderne, këtu është edhe kjo ndërtesa e famshme në Barcelonë. Ja, këtej.
Edhe ne po gjejm haman që të fusim kokën të blejm nga një gjë. Erdhëm në një qendër tregtare të madhe. Morëm taksi që të ikim tek aeroporti i Barcelonës dhe pastaj të ikim në shtëpi, se në orën 10 kemi avionin, ora është 7:10, po të jemi para. Se dini jo si çdo shqiptar që më mirë para se një minutë me vonesë të ikën avioni pastaj edhe do rrish rrugëve. Edhe pse do doja që të rrija rrugëve të Barcelonës. Do ikim tani privat 2-3 gjëra të mëshka. Tani më në fund po lahem dhe po heq çeshulin, i kam bërë flokët me mask, që është kjo maska këtu, e Marianila, që e kam bërë tek Jetmiri, ku unë luaj flokët, që kam gati një vit e gjysmë, 2 vjet që luaj vetëm aty, edhe është kjo firma nordike, të duhet që ta mbaj 5 minuta e di që dëgjoni këtë zhurmë, më ndër shumë shëmtuar, por nuk kemi çfarë të bëjmë, nuk e bëjmë dot. Edhe do t'i kreh me klër që t'i kem sa më mirë flokët. Hej, përshëndetje në shtëpi tani. Ju filmova pak në banjo, pak që mora valigjet, vendosa rrugët për të larë, edhe lava flokët. Ishte një që shumë e rëndësishme që duhet të bëja direkt sot, sepse flokët ishin për skandal. E keni parasysh që të ndjesin ku vini në plazhi, janë aq të thatë, prandaj vendosa atë maskën. Edhe po vazhdoj këtë vlogun që hapur në Barcelonë, po e vazhdoj edhe këtu në shtëpi. Edhe pse jam mbushur shumë me negativitet, postova videon, vlogun e parë. Edhe nuk e keni idenë. Jo, e keni idenë se i keni parë ato komente ku jetojmë, shoqërinë tonë. Okej, kishte edhe komente shumë pozitive. E di që ka vajza që më kuptojnë që nuk kam bërë asnjë gjë të keqe, thjesht vajta me pushime dhe bëra video, bëra vlog. Edhe unë nuk tregova me të isha. Kjo është një pjesë që më përket mua, gjë që përderisa unë nuk kam dashur të ndaj, atëherë nuk ka pse të jetë gjithë ky negativitet i madh. Por do flasim një herë tjetër për këtë gjë. Thjesht sot do të qlirojmë bolla aty në YouTube. Me gjitha ato komente realisht më kanë mërzitur shumë sa të dushi, nuk të vetë dilja më në dushi. Edhe po më merret goja se nuk di çfarë të flas, jam pak e prekur, po më duket vetja sikur janë kjara të Big Brother dhe njerëzit kanë të drejtë kur janë në Big Brother brenda të flasin për mua, të shprehin gjithë këtë mendef, këtë inat. Nuk e kuptoj, përderisa YouTube-i është si Instagrami, unë ndaj çfarë të dua këtu, apo komente që ti ke arritur këtu sepse ne të shohim ty, shikoni njerëz. Në qoftë se nuk do më pëlqenit, jam e sigurt që nuk do më shikonit. Siç nxjedha unë dhe seleksionoj dhe unë youtuberat që më pëlqejnë, nuk më pëlqejnë. Gjë që unë kam bërë diçka përderisa ju më keni pëlqyer, se jam e sigurt që koha juaj është shumë e çmuar dhe në qoftë se nuk do ju kisha pëlqyer, nuk do harxhonit kohën tuaj duke më parë mua, se unë nuk do ta bëja për vete. Pak pozitivitet, do thaj pak flokët, sepse për drek do na vi plina dhe për vete herë si për ta marrë, edhe herë si ka gatuar shumë gjëra të mira, e të paktën t'ja kaloj pak mirë me gocat, edhe sot më do të hap fare telefonin. Erdhën dhe gocat. Hello! Te e shaka? Jo, e nuk e shaka. Hello! Luqi! Desum për pushin të watch a pushi kë live! Watch a pushi! Kush është kjo? Bia pushi bukur jo! So edhe njerë, Plina? Është më i bukur se që delë në video. Që ka se e Plina? O, drit, o, rëllë e bukur, ua, sa i bukur, o, zot, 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 Plut! Ashtu bajdojnë. Ja dhe Plina, shikoni sa bukur që është veshur. Se yll Plina. Shemë pas punë, domethënë. Duke shamë më mirë në më Farmacistja më e bukur. Ja dhe Ersi që ka gatuar sot për Plinën. Plut!
Long and show me how to love without limits, to have a good time. My class... E hëngrëm dhe drekëm, po bëjmë muhabet, po rrim, po vete ora 8. Edhe unë rregullova dhe flokën ndërko. I bëbëra me onde, se nuk po i duroja dot në ta flok. Edhe këtu kam vajin e Gjizus që më ka munguar shumë në plarë, se nuk e mora me vete. Po, ja që i bëjmë tani. Shumë shumë i rëndësishëm dhe esencial. Në qofë se e gjeni të Sephora, e super super blend. Këtë format i vogël, sepse pak fare një pik dhe mjafton që t'i ofindos një floke. Unë e kam përdorë shumë herë edhe është plot. Duket sikur nuk e kam hapur akoma. Jep një super shkëlqim, heq këtë elektrizimin e shpifur. Edhe ka një aromë shumë shumë të lehtë. Ja flokët. I bëra me mash, i bëra me onde. Dita e tretë të vlogut, dollëm që parë, hëngra një pizzë të Tito, erësi hëngri një brioche, edhe të krama, bleva 2-3 gjëra bluze sepse nuk kam fare për të veshur, edhe t'i kem që t'i ndëroj, dhe va të regull pak më vonë, tani po mi erësi urdër që të laj enët dhe të laj pak enët, pra. Edhe vajti ora 3, nuk kam fare oreks, hëngra ato pizzën, piva një bëbës të dysh, edhe kështu. Lime engat. Edhe kam një lime, da bëjmë sour. Edhe jërë si të që pa më kampion. Bisha ka, po do jemi shumë aktive, ndoshtë do kemi video ditë për ditë, ndoshtë do kemi video njëherë në dy ditë. Rëndësishme është, do jemi shumë aktive këtu të YouTube-i, se më doni shumë edhe kam ka shumë komente, ka shumë interes për jetën time. E pse jo, të kemi vlog, dhe bëjmë Big Brother këtu. Hedhim të laj menët, tani kemi për të laj renët, hedhim pak i latë që pas ka edhur erësi se i nisi erësi. Ti është mi la mua se i mora kufje dhe në taj të laj menët. Edhe këshu, u zumë për kufje se erësi ka një mani që me prishtë gjitha kufjes. Erësi. Kush është kjo erësi? Kjo e të betë shumë. Shumë të betë kjo. Edhe i tha që mështë do më prishtë dhe kufje të treta. Edhe vendosi kufje të veta, po kufje të veta s'ka materi. Edhe kështu nisi kërë më apeti, më mirë t'i kisha atër për kufjet pasit t'i kishtë larë, që e që për i lajnë e. Edhe kështu do kemi një mini Big Brother në këtu të shpia. Hajte rrët që i para qitë. Po mungon një nga panohërë. Kush? Haruja, kush? Êshtë edhe me rëfimi. Edhe do lajmë pak të e në qpet e shpet. Ja, po e ke mund një po unë të më panur dhe shpet. Do e tregojnë, do i tregojnë ato rogat. Ja, erë. Ku erë? Nuk do t'i të shpet. Ja, erë. Te do me rëpim u kështë ditë që a i kanë thënë atje brënda. Ja, me braf.
pak në market, mora buk edhe qiqra, se do bëj ersi një salat, edhe më dërgoj ersi që kja të dilja që të blia, se ersi të gatuam, plus e motra e vogël unë dërgojnë këtë mamë. Çfarë bleva të përdorura, sepse mora disa gjëra me ngjyra në ver, për ver, se nuk është se kam. Dhe, të nisim me këtë bluzën që duket si për burra, por ka dalë shumë në modë, një identike si kjo, por me ngjyra pak më të errëta, për blunde e kishte me të kuqe, e kishte Hailey Bieber që u bë shumë virale si bluzë, edhe e gjeta 2000 lekë dhe thash po e marr edhe unë që ta vesh me xhinse të shkurtra. Është kjo firma këtu dhe këtë bluzën e gjeta 2000 lekë dhe e mora, më pëlqen se ka këtë jakën V, mund ta vesh me xhinse të thjeshta, me të shkurtra, edhe me funde do duket shumë bukur që ta fusësh brenda me një fund ngjyrë neutral. Më pëlqen edhe për të ndërruar kështu për përditshmëri. Është shumë e bukur, nuk është shumë e trash. Ja, vjen e hollë. Edhe kjo e para. Ta e dyta është kjo bluzja, që është e bardhë me këto lulet, ka super material, është shumë e butë, edhe lulet i ka shumë të lezetshme dhe romantike, është me këto shkurtra, ajo e para ishte masa L, kurse kjo besoj duhet masa M, edhe ka gjithë kurrizin jashtë, edhe, ja, si kjo bluzja ka nxjerrë edhe Matilda, Matilda Gjerf koleksionin të verë, edhe sa e pash ajo më kujtua dhe mirë që jam dhe bjonde, besoj se shkon me xhinse, po për dita materiali është shumë mirë për këtu në shtëpi. Pastaj, kjo është për të dalë në mbrëmje ose për ndonjë rast, në qoftë nuk do të veshësh fustan, të veshësh këtë bluzë. Kjo ishte 6, është kështu si saten, është shumë e bukur, ka këtë ngjyrën nude që më pëlqen, edhe duket si diçka e shtrenjtë kur e vesh. Atë nuk duket shumë mirë të drita, se është më e bukur live. Edhe ngjyra, edhe materiali, kjo ishte Hamas. Këtë e mora 8000 lekë. Ja, është kështu. Shumë cute. Edhe në fundit fare mora një peshir për këtu te kuzhina. Janë këto, besoj se këto janë të reja. Kjo ishte 1200 lekë. Edhe ka këtë ngjyrën e verdhë. Edhe më pëlqen shumë për në verë, se më duket ai stili italian, edhe e kam shumë qef kur është në kuzhinë ky stili. Po do t'i fusim për të larë në lavatrice. Hajde Ruxhi. Harups. Gjithashtu do t'ju tregoj shpejt e shpejt çfarë bleva në Barcelona. Mora këtë. Të gjitha këto ishin nga 1 euro, prandaj edhe unë nuk kurseva fare, se në Vien ishin minimumi që mund të gjej ishte 4 euro, 3.5-4, edhe këtu me 1 euro ka lezet kur i gjen, edhe i kam ndasur në frigoriferi, dhe të është më shumë plot e në zarë shumë kur kanë që ndollë. Mora pastaj këtë demin, mirë që Barcelona e ka tradit, dhe është një që karakteristike, edhe pse unë kisha shumë qef që të shikoja një shfaqje me dem, po, ndoshta një herë tjetër. Pastaj, mora këtë, edhe kjo shumë cute, me këtë kërsimtaren që lexon edhe Barcelona, fokus këtu të lutem, okej. Këtë njës këtu, edhe këtë të fundit që është qyteti Barcelonës. Po, ka këto, gjërat kryesore. Edhe parkun që unë nuk e pash. Shumë kjo të vitja. E vendosim këtu. Edhe mora e dy të tjera që i shpëndava, i dash dhe një blinës tije. Plus ka marrë edhe 2-3 roba, ata vathet e Zara, një palvath të tjerë, një komplet sportiv për në palestër, sepse do nisim palestrën këtë javë, thjesht po pres që të më vinë ato se janë para atyre, që mos të më digjen kota të ditë, se e di që kur jam ato, nuk dua të çoj për krevati, nuk dua të jem aktive, jo më të bëj palestër. Prandaj pas palestrës do kemi atë dhe kemi vendosur një qëllimet e stonë, sepse këtu e kemi. Edhe këtu unë jam
64 kile dhe synimi im është që për një muaj gjys, 2 muaj të vej 59, të shkoj 59 kile. Ishte shumë mirë të shkoja, prandaj duhet që të punoj fort, të ha shëndetshëm edhe të nis ushtrime. Gjë që ja kam vendosur së mi vetes time, se vërtet jam shëndoshur, e punare këtë gjë edhe në plazh, nuk po ndihesh rehat. Me pak fjalë kemi shtuar disa kile të vogla. Jo të vogla, po janë goxhat më ta. Pesha ideale që unë do doja, 55 kile, që kështu synim që të bien 10 kile. Jo që e pa mundur, po pa nga pak doja dalim. Pak në 5 kile. Tani do ju tregoj pak gjërat që bleva, të tjera që i kam lënë këtej në dhomë, plus kam për të rregulluar edhe disa rroba që duhet t'i hekuros. Edhe them që t'i hekurosim së bashku, se këtu sikur ka rënë bomba, se gjitha rrobat që janë marrë aty, herës i ka vendosur këtu tek krevati im. Edhe ja, erdhi momenti që unë t'i rregulloj. Gjithashtu do ju tregoj edhe çfarë bleva tjetër. Ku i kam lënë, për t'i gjenë një herë, ku i kam lënë gjërat që bleva në Spanjë, dhe t'u e tregoje. Falim tajve që nga tregtare, që ju e keni parë në film të vlogut, edhe gjeta këtë kostumin super të bukur, që është kështu për palestër, është kjo firma që ishte në Spanjë, po ishte shumë e lirë, vetë ku e ka emrin, është kjo. Firma këtu, që kush jeton në Spanjë ishte super e lirë është kjo. Edhe pash në qovë se e kishte Gjermania që mund të blia atje, kur të kja tërsi, por nuk ishte, ishte vetëm në Spanjë, në qovë se e kanë këpim, dikush të mëndimoj dhe të më thoi që po është në Gjermania, që të mund të porosi, sepse kishte roba pa fund të bukra dhe shumë të lira. Këto i mora masa L, janë streqe për palestër të shkurtra, edhe këto kushtonin 7 euro pa ullje, po kjo firma bëndë dhe ullje dhe ullje dhe ishën të shpënduri, po thjeshtë nuk ishte vende në valigje, që kështu në qofë se shkoni në Spanjë, unë sugjeroj që ta boshatisni valigjen, ta keni bosh, dhe të shkoni pa rroba dhe t'i blini atje, sepse janë shumë lirë. Edhe një gjë që doja shumë që t'a bëja në Spanjë, ishte që të shikoja Zarën, të shikoja Bershkën, sepse Zara është firmë spanjolle dhe ishte shumë kurioze, në qofë se çmime do ishi më të lira atje, apo në Shqipëri, prandaj edhe një nga gjërat që doja, ishte që të hyja prandaj të dyqane dhe të shikoja. Ku Zara ka dhe originën, edhe kur kalonim rrugën për në Costa Brava, shkonim fabrikat e mëdha të Bershkës, të firmave të tjera, dhe se si më dukej, prandaj, unë njoftoj që në qose shkonim në Spanjë, të hinë dhe imë si Zaras, si ku ka më bukur që të shikojmë ato brendet, robat që ne kemi qef, të shofim në vëndin e originës të tyre. Prandaj, unë e vizitova Zara, nuk e se unë se pash 2-3 komente që në dukën pak të çuditshme, që kishin thënë vete në Spanjë dhe i kom vizitom Zarën, e kështu ashtu. Zara aty e origjina dhe në qofë se nuk dhe kishte, është punë për mua edhe thjesht ata kam qef të bëj. Edhe këto ishin streqet, tani pres komente pse ke bler streqe në Barcelona. Ose pse vajtet e qende tregtare, ose pse vajtet e kopshë zoologjik, pse pe elefant. Ok, i presim tani se, çfarë nuk presim. Edhe pastaj kjo është pjesa lartë, kjo është 6 euro, nuk e di kjo. Edhe kjo pa ofertë, jo, kjo ka qenë 7 euro. Kurse kjo ka qenë 8 euro, se që nga 7.99. Mora tek Zara, dy kanë atjera, një tjetër nuk e di ku e ka, ndoshta e ka vendosur për të larë. Ajo është ngjyrë liri, kurse kjo është ngjyrë gri. Materiali është shumë i mirë, i butë, thjesht unë mora S-ja, sepse harrova për një moment dhe thash, mendova se kur isha S-ja, mendova se kur isha 19 vjeçë dhe më bënte masa S. E kisha shumë të ngushtë, dhe kur e provova, tata e kam shjepur pak këtu, po nejse. Edhe do psohem, i kem vendosë që në vetës. Unë do qetësohem pak, 10-15 minuta, edhe pastaj do nisim që të rregulloj pak këto rrobat. Se ja, rrobat e marra nga Teli. And I'm too afraid to let it go. If I
goes in between a place and a feeling. The sun kissed your face. Cheek. Until the clouds filled our sky. Am I the reason? Sa po vendosa një mask, mbarova dhe punët e dhomës, e organizova, sistemova rroba, të gjitha. Edhe këtë maskën e vendosa që të çlirohem dhe nga mendimet negative, nga të gjitha këto gjëra, nga gjithë ky stres. Sepse komente dhe gjërat që ju pola dje nuk kanë mbaruar dhe kanë nisur tani me mesazhe, me sharje, me gjëra, sikur më ngjan vetja çuditshëm, shumë çuditshëm, nuk e prisja në sakt, nuk është se ka bërë ndonjë krim, ndonjë gjë, thjesht mbaj disa gjëra për veten time dhe më duket krejt normale kjo gjë. Gjëra që nuk i kam kapur që në fillimet e mia këto tema nuk më kanë pëlqyer, edhe nuk për momentin nuk dua që ta them asnjë gjë më shumë. Dhe ja them që ta mbyll vlogun, kush më kupton, më kupton, kush jo, më vjen keq, ndaj mendime të ndryshme dhe e trajtojmë jetën në mënyrë të ndryshëm. Të bësh YouTube nuk do të thotë që ti duhet të tregosh çdo gjë. Unë tregoj çfarë mua më frymëzon, çfarë mua më bën të lumtur, çfarë dua unë të ndaj në rast të parë. Dhe kaq, është e njëjta gjë si me Instagramin edhe YouTube-i, është thjesht një rrje social që unë ndaj diçka nga jeta ime. Se sa nuk e vendos njeri, as unë nuk e vendos dot. Sot mund të them do ndaj kaq, nesër mund të ndroj mendje, ose nesër mund të bëhem pishman se tregova më shumë se ç'duhet. Kështu është edhe puna YouTube-it. Unë them që tani të mbyll videon edhe të nis të editoj edhe jam shumë kurioze se si do pritet kjo video. Shpresoj që të më mirë kuptoni. Dje ndoshta kam qenë pak agresive që kam, se kam qenë me nerva, kurse sot ka kaluar, nuk ka asnjë gjë. Mund të komentoni edhe të thoni çfarë të doni, thjesht ofendime unë nuk dua dhe më duket absurde që vinë edhe të mesazhet. U bërë ti që ke hund të madhe, u bërë ti të kesh të dashur, e gjëra nga më të ndryshme, apo ofendime njëherë që kur i kam lexuar them o Zot ku jetojmë, edhe më bën shumë përshtypje. nuk e prisja që të kishte njerëz edhe në YouTube-in tim kështu, se kemi parë vërtet plot komente, por nuk prisja që të kisha kaq negativitet tek ndjekësit e mi. Dhe ju do thoni, ne të kemi besuar ti na zhgënjeve e ti kështu, unë nuk kam dalë si të përputhen dhe doli diçka krejt tjetër, apo jam futur te Big Brother, po më duket vetja si Kiara, shikoni Kiara kështu, shikoni ashtu. Unë jam Rea, unë bëj video në YouTube dhe unë ndaj jetën time aq sa dua unë ta ndaj. Ju duhet ta respektoni. Po desha mos e respektoni, e zgjedhja juaj që ju ngelet që mos të shikoni videot e mia, se kam problem. Dhe ju do thoni u rritet tani ti edhe nuk e më nevojë për ne. Jo, më mirë të më vënë 100 shikime, po e di që ato 100 e duan punën time, se realisht është punë. Se nuk jam këtu vetëm falë ndjekësve, se ndjekësit zgjedhin kontentin që pëlqejnë, seleksionojnë, si seleksionoj unë youtuber të tjerë që i shikoj, më pëlqen puna e tyre dhe i ndjek, i suportoj, edhe ju jeni të lirë që ta bëni këtë gjë. Që kështu, natën e mirë dhe shifemi në videon tjetër, se më iku edhe maska tani. Paqim, ciao, ju putë shumë faleminderit. Se harova që të falenderoj të gjithë ju që më keni suportuar në komente, që më keni mbrojtur, shumë faleminderit më keni mbrojtur. Që keni thënë fjalë të mira dhe më keni kuptuar, shumë faleminderit, e vlerësoj shumë edhe shpresoj që të keni jetë sa më të bukur, se duket që jeni njerëz shumë të mirë të gjithë jo, sepse ishit shumë që më suportuat. Shumë faleminderit. Ciao.